Hej, përshëndetje dhe mirë se erdhi në një tjetër video këtu te kanali im. Po e hap këtë video këtu jashtë në ajër të pastër. Është mbasdite. Kam dalë me Sian edhe me Endrin te këndi lojrave për të nxjerrë Sian. Edhe për të bërë pak ecje për vete, por është një ftohtë që ju nuk i keni idenë. Vetëm që nuk po bie shi ose të borë, se është me minus, por minus 6, minus 7, e shumë ftohtë. E kështu, sot kemi ndenjur gjithë ditën dhe thamë ok, do dalim tani, forca, të marim pak ajer të pastër. Si është duke shijuar këtë momentin që ka dalë tek lodrat, kurse unë po riktuja, po ngrin nga i ftohti, se jam lodhur shumë duke ecur. Kemi bërë goxha rrugë, edhe për këtë arsye nuk mund të ecë dot më tani. Duhet marr forcat për të kthyer përsëri në shtëpi, se kemi gjysmëore në këmbë që ecim. E kështu, juve çfarë keni bërë, si keni qenë, si e kaloni kohën? Si jeni, ani nga juve si është koha, ftohtë apo ngrohtë, ku jetoni? Si apo bën jump në gjithë këtë të ftohtë? Tani po i gjem në shtëpi, unë kam ngrirë e gjitha. Ja edhe si a që po ngrin gjithashtu. Të kemi në shtëpi të ngrohemi, se atje është shumë ngrohtë. Tani do gatuajmë noodles bashkë me Luiz in live. Tani do t'ju tregoj një super recetë që më ka vajtur mendja në këto momente edhe dua ta ndaj dhe me ju sepse është era e parë në fakt që po e gatuaj unë dhe shpresoj që edhe juve t'ju pëlqejë. Bëhet fjalë për pasta shut që i bleni në pasticeri. Unë këtu nuk mund të blej dot se nuk ka. Edhe maksimumin që ka patur kanë qenë shumë larg. Tani në këto momente nuk mund t'i gjej dot. Po ju tregoj si fillim brumin e pjekjes edhe të gjitha hapat një nga një. Si fillim për brumin e pjekjes na duhet 100 mg uje, ja e kam vendosur këtu, na duhet 100 mg qumësht, 150 g miell, 80 g gjalpë, pak kripë edhe 4 ose 5 kokra veze në varësi se sa do kërkoj brumi, por këtë do t'ja u tregoj gjatë procedurës që do ndjekim. Si fillim, tani do le të fillojmë përgatitje. Tani do të hedhim ujin, gjithashtu do të shtojmë edhe qumshtin 100 mg me të njëjtat përmasa. Pasi ta kemi trazuar pak, tani do të shtojmë gjalpin. Hajde shtoresja. Bravo. Do t'i lejmë deri sa të shkry gjalpi dhe të bashkojnë të treja për ma. Dhe sa po mori valë, do t'i vendosë, do t'i hedhim mielin. T'i hedhim avash avash. Edhe do i ullim dhe temperaturën që të mos në ngrihet qumshti. Do i trazojmë. Do i hedhim avash avash që të mos në bëhet mjeli me kokra. E lam për të ftohur plotësisht dhe pasi është të ftohur, do t'i shtojmë kokrat e vezëve një nga një, por do fillojmë të hedhim njërën, ta përzjemë, dhe i risa ta marri brumi vezën e parë, pastaj do fillojmë me të gjitha një nga një. Por duke e dhër një vezë, duke e marë brumi të gjitha. Ja kështu.
Në varësi të brumit, do shohim se sa vezë do duhen 4 apo 5. Tani ta përzim deri sa ta marri. Vezën e ka marrë, tani do i hedhim vezën e dytë. Veza e tret, veza e katërt. Tani do të shohim se sa vezë mund të kërkoj brumi, se kjo varet nga madhësia e vezëve. Po i hedh edhe një tjetër, pasi brumi im po kërkon edhe një tjetër. Dhe kaq mjaftojnë. Siç mund ta shihni, tani brumi është gati dhe do ta vendosim me litër pasticerie që un skam, por do gjej një qese edhe do bëjmë format. Kjo është për masa që duhet. Tani kam vendosur tepsinë dhe litër kuzhine, sapo e vendosa brumin te kjo qesja, që të bëjmë format edhe shpresoj të nxjerr siç duhet. Si që shikoni, sa po i bera, kjo nuk do li formë perfekte, por është era e pare dhe më falet, kurse këto tjertë kanë dalë super të mija, me gjithë se kanë marrë format të ndryshme, por gjithë se si. Tani do t'i fut në sobë, por soba duhet t'jetë e para ngrohur në 180 gradë, dhe do t'i pjekim për 30 minuta, por gjatë këtyre 30 minutave nuk do t'a hapim sobën fare, pasi ato do të bjerë volumi edhe do të ngelen super të thata. Kështu që prisni 30 minuta dhe më pas mund të shikoni nëse janë pikur apo jo. Tani do përgatisim kremin e pasticerisë, po ja u tregoj duke i hedhur gjërat se çfarë do na duhet. Si fillim do hedhim 100 mg qumësht. Dhe 2 kokra vezë. Shpresoj të bëhen mira këto, se gjithë këto harxhe vallai do i përzijem bashkë. Pasi të kenë marrë një formë të një trajte, do i hedhim 100 mg miell. Unë po i bëj me sy, por juve mund t'i bëni me peshore ose me matë. Edhe 100 mg nisështë. Tani do t'i trazojmë. Vendosa gjysmë kile qumësht këtu tek tenxhera për ta zgjerë dhe për të bërë pas kremin e pasticerisë. Ndërkohë kjo është për masa që ju tregova pak më parë dhe këtë do ta përzijem avash avash këtu, por pasi të jetë ngrohur. Tani ndërkohë do t'i shtojmë 100 mg sheqer. I do i trazojmë derisa të shkrihet sheqeri. Dhe në pas do i hedhim këtë kremin e pasticerisë. Do t'ja shtim këtë masën avash avash, prit se o t'a trazoj unë se digjemi. Që të mos bëhet me kokra, jo direkt t'a hedhim për masën atë. Tani vetëm do t'a përzim. Kjo është edhe për masa, do t'i lëm 2-3 valë që janë gati këto. Tani, ku është kërë atë çokoladë? Po, është po, jemi po thuaj se në fund. Tani do t'a lëm të ftohet dhe do t'ja vendosim pas ta shuh. Tani këto janë gati, do t'i presim këto. Edhe shikoni. Dhe këtu do mbushim me kremin e pasticerisë dhe më pas me çokoladë siper. Tani do marr kremin edhe do t'i mbushim. Mbushjen mund ta bëni edhe me ato qeset e pasticerisë, por unë nuk kam. E kështu që jam e detyruar t'i bëj me lugë. Mundohuni t'i mbushni në të gjitha pjesët. Edhe ja. Është gati. Shikani. I bëra gati, sa po i mbusha, tani do shkrim çokoladën. Çokoladën e kam marrë me lajpi.
Nga kjo, por tani kemi se çfarë të bëj. Këtë shkrimë tani. Dhe më pas do t'i hedhim një ose dy lugë vaj që të marri çokolata një si të shndritur edhe për mos u trashur. Çokolata sa po shkrivi ka edhe këto lajthite, kështu që mirë do jetë, se besoj mos jetë keq. Edhe këtë lugën e vaj. Është gati. Shpresoj të më bëhen të gjitha me çokoladë. Se më duket sikur kam pak çokoladë, por besoj se po. Gjithë këto shpenzime, shpresoj t'ja vlej e mundi të gjitha dhe t'ke ndalë të shishme. Si për erë të parë, wow! Ka dalë fantastike. Ja edhe fundit dhe i kisha bërë fix masën. Ja t'ja u tregoj. Shikoni. Ja dhe pasta shote, forma besë se s'ka dalë aq mirë, por kjo është. Shpresoj që t'ju pëlqejë. Hej, tani po ju flas nga dita e dytë, se dje nuk ju ka marrë fare me vete, kemi qenë super të sëmurë, si që nda shikoni, ja edhe unë. E di që këtë gripe kam marrë nga infermierët, se vizitën e fundit që unë bëra, atje infermierët ishin vetëm 2 infermierë në 10 infermierë që duhet të ishin, se i kishte zënë gripi dhe i kishin marrë lejë, dhe ato 2 që kishin mbetur ishin me grip, por ishin të detyruar atë që ndronin aty për shërbimin, e kështu që më ngjitën dhe mua si grip. Pasta ka qenë dhe si adje e sëmurë me grykë, me kollë, me vetëm temperaturë shëqyrë nuk ka patur, por që po ja kalojmë pak nga pak. Sot po merrem me rrobat e bebit dhe kjo do t'jetë vlogu më vonë, do t'jetë një vlog tjetër që do t'ja tregoj për të gjitha përgatitjet që po bëj. E jam duke u marrë me këto gjëra, dua t'i kem gati edhe nuk dua që t'i bëj për momentin e fundit. Prap jam shumë vonë, po i bëj shumë vonë këto përgatitje, por me qënë se s'ka ndodhur gjë akoma, jam me fatë, kështu që do e shikoni tek videot në vazhdim. Mos harroni të më supportoni, duke më bërë edhe një like, comment ose share, edhe të shpërndani këtë video në qoftë se ju pëlqen. Pak më vonë do t'ju tregoj edhe një bashkëpunim. E mora erën e parë dhe nuk jam tregova, dhe tash do t'ju tregoj në një video të re. Përshëndetje, unë jam Mami Ledina. Unë jam Sia, thuaj. Mami. Okej, okay. Tani do t'ju tregoj më pakën që sa po ju thash pak më parë, këtë bashkëpunimi që më ka erdhur nga TTDI. Është super i dëgjuar si brand dhe pse jo ta ndaj edhe unë me ju përderisa këta më kontaktuan dhe dëshironin një bashkëpunim me mua. Një bashkëpunim me mua. Po. Kjo pako pretendoheshe të vinte që për Krishtlindje, por për shkak të një gatërrese këtu tek posta, na erdhi para 2 javësh dhe tani ka mundësi që unë t'ja tregoj juve. Tani. Dhe Sia dëshiron dhe të bashkëngjiteshe bashkë me ne për të treguar këtë pakon. Shpresoj shumë që gjatë kësaj video të kem vendosur një palë edhe t'ja u tregoj, për ndryshe e hapim pakon. Në momentin që e hap, kemi një të shkruar këtu. Është një thënie që ka të bëjë për Krishtlindjet. Në fillim kam vendosur këto stikersat, që ju këto mund t'i vendosni kudo që dëshironi, por unë do t'i vendos tek laptopi ndoshta ose tek ndonjë vend tjetër që mund t'i vendosi vetësia. Pa. Këtu pastaj kemi një kartolinë të vogël nga TTDI, ku janë të gjitha udhëzime se çfarë duhet të bëj unë për të postuar edhe për të vendosur kodet. Gjithashtu do t'ju vendos edhe kodin tim për të përfituar 15% ulje. Këtu kemi një letër, ju tregon se si mund t'i vendosni lentet.
duhet i lajm një herë duart si fillim përpara se t'i vendosim lentet në mënyrë që të mos kapin një mikrob tek syri. Si a e lumtur për stikersat? Pastaj, këtu kemi ngjyrat. Këtu pastaj kemi 4 ngjyrat që un kam zgjedhur sytë e mi dhe nuk e di. Kisha shumë dëshire që ti provoja, por nuk kam fatin e mirë që ti vendos. Shpresoj do ta bëj një tentativë tani, edhe pse kam parë shumë video që i vejnë në thjesht, por nuk e di pse nuk më pranon syri, pasi më djekin shumë sytë në momentin që aplikoj të lentet. Nuk është se nuk është brandi i mirë, por thjesht është problem për syrin. Gjithashtu, këtu kemi dhe këto që vendosen lentet në momentin kur i aplikon edhe kur i vendos, që i vendos bashkë me solucionin që kanë vetë lentet këtu brenda. Ja po e hap një që t'ja u tregoj. Vinë me këtë formatin. Këtu brenda janë edhe lentet. Ose e vini re, këtu brenda janë lentet. Gjithashtu, brenda tek kutia ka një të vendosur dhe një pasyrë të TTDI. Ndërkohë si ja nuk më le rehat, tha që do vitë të regonte, por po më ngatëron më shumë. Ja, si që mund të shihni, këtu kemi dhe pasyrën. Kjo është dhe pasyra. E gjitha kjo, ndo se vetë që më ka zënë shumë keqë gripi, më lotojnë sy të pa vendosur lentet, dhe arsua që unë nuk i vendos do për momente, sepse është edhe era ime parë që unë do vendos lente. Që të reguj edhe se qëfar ka këtu brënda të kjo kutia e vogël. Dhe kjo, kutia ka brenda këto dy tapat që ju mund të mbani lentet edhe të vendosni solucionin. Po, brava. Edhe gjithashtu ka këto si mashka që kapet lentja. Edhe kjo që ndihmon për të vendosur tek syri. Me gjithë se me aq sa kam parë në për video dhe tjera, njerëzit nuk i përdorin atë që vendosen tek sytë, por thjesht marrin me mashka lentën, e vendosin tek gishti të ketë këtë formën. Forma duhet jetë në këtë formë e tillë. E bukura që unë arri deri këtu dhe pastaj se vëj dot më. Por, ta provojmë tani, me qenë se kam dhe pasyrën. Duhet të ngrem syrin lart dhe të vendosim lentën. Nuk mund ndem. Është e pa mundur. Gjithsesi, jam shumë e lumtur për këtë bashkëpunim dhe e di që do t'i vendos me pa tjetër që në momente që unë do shërojt dhe kështu që do t'ju tregoj në një video tjetër se si më rinë mua lentet për t'ja treguar edhe tamam rezultatin, pasi nuk do e t'a shtyja edhe më shumë këtë bashkëpunim sepse kam shumë ditë që e kam marrë dhe pse jo t'i postoja. Edhe kështu, shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Kjo mënyra që unë ja u tregova, pavarësisht se nuk arrita do të vendosja. Kjo ishte edhe video që kisha përgatitur për ju. Jam super e sëmurë dhe nuk mund ta vazhdoj dot më gjatë. Por do shihemi tek video e radhës që do filloj të postoj shumë shpesh sepse kam bërë shumë video gati që i kam gati vetëm për ju. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të më suportoni duke bërë një like, comment, share dhe subscribe. Dhe ne do të shihemi tek video e radhës. Paçim.